Përshëndetje, TikToku! Ja pra ritakohemi sërish me prezantimin e një motori tjetër për shitje. Sot kemi X-Max 250 vitit 2015 seria Sport. Pra, ky është nga seria e fundit që është prodhuar nga ky model dhe që është i prerë sport. Shikoni pra se çfarë mrekullia është. Ka një ngjyrë nardo gri me xhamin sportiv, disjet gold, një super super prerje. Pra me një panel LED komplet përpara, motori është në gjendje të shkëlqyer, i servisuar komplet. Është me një shal super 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 komfort, ka një marmit Akrapovic origjinale. Gomat Michelin, është me targa, me letra, me dokumenta, të gjitha të paguara, fenerat, po të shikoni stopat, i ka me ngjyrë të zezë të errët, ka këtë super mbështetëse, është tejet i bukur, i pastër dhe në kroskotin e tij ka 31.455 km. Pra, thjesht një buzëqeshje për këtë motor. Është me dy çelësa dhe mos harroni që mund të jetë motori juaj i ardhshëm. Pra, për më tepër dhe dorezat e frenimit i ka sport. Është një super super X-Max. Kujdes, ky mund të jetë motori juaj i radhës. Vjen me çmim promocional për të gjithë ju që e doni, duke qenë se ka dhe ABS, 2900 euro. E përsëris, 2900 euro dhe ky X-Max Limited Edition do bëhet automatikisht i joti, është full malosi në brendësinë e tij, ndaj mos harroni. Numri i telefonit dhe postimi përkatës, 2900 euro për këtë X-Max të vitit 2015. Faleminderit.